Ne. Pas një debati të gjatë në parlament dhe në një kohë kur jashtë kuvendit po mbaj një protest të madhe ku nuk ka munguar përplasja fizike me stubuesve dhe policisë, parlamenti grek ka miratuar paketën Papa Andreu për të nxjerrë vendin nga kriza. Ky plan masash është mbështetur nga 155 deputet, ndërsa 138 të tjerë kanë votuar kundër. Pas miratimit të kësaj pakete që parashikon shkurtime deri në 28 miliard dollar, Papa Andreu tha: "Jeta e pomena kronja." Me miratimin e paketës financiare, parlamenti ka marrë një vendim të drejtë. Ne duhet të shmangim kolapsin e shtetit me çdo kusht, dhe tani nuk është koha të kthehemi pas. Ndërkohë gjatë gjithë ditës, dhjetra protestues janë përleshur me forcat e rendit, duke i goditur me gur, ndërsa këta të fundit janë përgjigjur me gaz lociellës. Ndërkohë në vend po mbahet edhe një grevë 48 orëshe ndërsa janë jashtë funksionit të gjitha mjetet e transportit rrugor. Pas miratimit të këtij plani masash, shteti e lën mbas syt nga Brukseli, i cili pritet të lëvrojë fondin prej 12 miliardë eurosh, pjesë e borxhit të FMN-s dhe BE-s për Greqinë.